Presidentja Kosovës Josa Osmani një intervist ka thënë se ende nuk ka vendosur nëse do të kandidoj për mandatin e dytë si presidente. Ende nuk e kam vendosur një gjë të tillë, të them shumë sinqerisht, sepse ka shumë faktor që duhet më ushqyrtu, si do të rrjell uji i lumit politikës. Është shumë herë të themi, tash për vitin 2026 u përgjigj Osmani. Ajo tha se është duke e bërë punën me qëllimet më të mira në interesin e qytetarëve të Kosovës. Osmani tutje tha se në kohën kur kishte votuar kundër mocionit për rrëzimin e qeverisë Kurti, ka dalë në mbrojtje të parimeve që i ka premtuar qytetarëve dhe se nuk ka pasur marrëveshje me Kurtin për këtë çështje. Në vitin 2020, kur u rrëzuar të herë qeveria Kurti 1, unë kam dalë në mbrojtje të parimeve që i kam premtuar para qytetarëve të Kosovës dhe kam votuar kundër rrëzimit të qeverisë, kundër asaj metodologji e shumë të shëmtuar që organizua prapa shpine, pa e mendu në asnjë moment se çka do të ndodhë me mua, as nuk e kam mendu a do të më përjashtojnë partia në të cilën isha, nuk kam pas asnjë marrëveshje me Kurtin e askënd tjetër, ka thënë Osmani. I sankcionuar nga Amerika për shkak të bashkëpunimit me Rusinë dhe për shkak të korrupsionit, zëvendës kryeministri Aleksandr Vulin gjithmonë e shpreh hapur dashurinë e besnikërinë e tij ndaj presidentit rus Vladimir Putin. Këtë herë ai i ka quar një porosi shefit të tij Aleksandr Vučić. Vulin tha se do të dëshironte shumë që Vučić të merrte pjesë në takimin e ardhshëm në Britz. Vučić me shumë dashamirësi e shpjegoi qëndrimin e tij dhe tha se do të merret një vendim. Nuk ka refuzuar askënd, nuk ka refuzuar asgjë, sidomos jo përmes mediave, ka thënë Vuli në TV Pink. Presidenti rus Vladimir Putin njoftoi në një bisedë të fundit me Vulin se Vučić ishte i ftuar në takimin e Britz në Kazanë tetor. Britz është shkurtesa e cila përfshin shtetet Brazil, Rusi, Indi, Kinë dhe Afrika e Jugut. Britz ka ndërmarr hapa të rëndësishëm për të rritur ndikimin e tij në skenën botërore, duke sfiduar hegemoninë perëndimore në fushat ekonomike dhe politike. Një nga arritjet kryesore të Britz është themelimi i Bankës së Re të Zhvillimit, e cila synon të mbështesë projekte infrastrukturore në vende anëtare dhe në vendet e tjera me ekonomi në zhvillim, duke sfiduar kështu institucionet financiare tradicionale si Bankën Botërore dhe Fondin Monetar Ndërkombëtar. Presidenti Josa Osmani ka zgjedhur të flasë hapur rreth raporteve me kryeministrin Albin Kurti gjatë një interviste të rrallë televizive. Ajo ka konfirmuar dhe me fjalet e saj se me krehun e ekzekutivit ka qasje të ndryshme rreth zhvillimeve politike në vend. Kemi qasje të ndryshme, se si me u arrit synim të njëjtë. Të gjithë jemi të gabueshëm, nuk ka njëri të pagabueshëm, nuk mund të them tani që cila qasje do të ketë më shumë sukses për Kosovën, por synimin e kemi të njëjtë, tha ajo. Por shefja shtetit është e bindur se taktika saj është më efektive në kontekst të koordinimit me aleatet për çështjen e urës dhe temat të tjera. Kjo taktik që e po e propozoj, unë është më efektive, jo pse e di përmendosh, por e bazoj në përvojën time, mbi dy dekadash në institucionet e Kosovës, e bazoj dhe në përvojën e shteteve. Shikoj Ukrainën në çfarë situatë është, shtet me 40 milion, me gjithato armatime që e kanë pas dhe prapë së prapë çdo ditë lutën. Për ndim, tha jo, Osmani që po angazhohet për një plan të koordinuar me aleatët, tha se insistimin e saj, çështja e urës është hequr nga dialogu. Nuk ka insistim që kjo çështje të shkojë në dialog me Serbinë, për shkak të insistimit tim të vazhdueshëm dhe me BE-n dhe me NATO-n, dhe me shtetet veçeveç që bëhet dëmi jashtëzakonshëm. Nëse kjo dialogohet me Serbinë, Serbia s'ka që të pyetet për këtë punë, por me aleatët tan, tha jo. Ekstremistë maskuar serb paralajmëruan se më datën 6 shtator do të bllokonin pikat e kalimit kufitar me Kosovën, duke bllokuar lëvizjen me dokumente të Kosovës, pra bllokuan makinat me targa të Kosovës dhe lejuan vetëm ato serbe që të lëvizin në territorin serb. Gjë kjo e cila që çon në mbylljen e kufive me Serbinë nga ana e Kosovës. Por sot të gjitha pikalimet kufitar mes Kosovës dhe Serbisë janë hapur për qarkullim të plotë dhe të papenguar, pasi u larguan të gjitha bllokadat në pjesën serbe të kufirit të shtunën pasdite. E lidhur me këtë për gazetën Bota Sot, ka folur profesor doktor Enver Bytyçi. Kështu serbët bën një lloj linçimi kundër shqiptarëve, duke rikthyer kujtesën e kohës së Miloševićit, kur Kosovën e sidomos shqiptarët i vurin në geto dhe i diskriminojnë në një regjim aparteidi. Seleksionimi i qytetarëve që do të kalonin ose jo në këto tri pika kufitare të Serbisë është absolutisht politike e ushqyer nga pikpamja raciste, diskriminuese dhe shpreh mentalitetin e Serbisë së sotme, si të indoktrinuar ende me mitet e antishqiptarizmit, në ndikimin e memorandumit të Vesa Çurbilloviçit të vitit 1937, shpërngulja e shqiptarëve, thot Bytyçi.
Shefi delegacionit të partisë Lirisë së Austrisë në Parlamentin Evropian, Harald Wilimski, tha se është i mundur një kompromis për çështjen e Kosovës, por se është e nevojshme të ndryshojnë rrethanat politike në BE, si dhe në situatën në SHBA. Unë besoj se mund të arrijë një kompromis, por rrethanat politike duhet të ndryshojnë në Bashkimin Evropian. Gjithashtu situata në Shtetet e Bashkuara të Amerikës duhet të ndryshojë dhe hapi i parë drejt kësaj janë zgjedhjet e ardhshme. Së dyti, alianca jonë po bëhet më e fortë. Deri më sot von der Leyen dhe ekipi i saj janë të fortë, por alianca jonë po zgjerohet dhe mund të krijojnë rrethana të ndryshme politike. Ne të gjithë kemi nevojë për ndryshime politike, jo vetëm në SHBA, por edhe në të gjithë Europën, tha Wilimski në një intervistë. Gjatë vizitës së tij dy ditore në Beograd, Wilimski u takua me presidentin Aleksandar Vučić dhe kryetaren e Kuvendit Kombëtar Ana Brnabić dhe përsëriti qëndrimin e tij nga të gjitha vendet e Ballkanit. Ai sheh vetëm Serbinë si një kandidat potencial për antarësim në Bashkimin Evropian. Kam biseduar me presidentin Vučić se si mund të bashkohemi, të krijojmë një aliancë për të ndaluar sulmet e politikanëve të majtë ndaj Serbisë dhe Hungarisë dhe si të thellojmë marrëdhënien që po kultivojmë aktualisht. Serbia, ashtu si Hungaria, u kritikua për zgjedhjet e fundit. Unë isha vëzhgues në Hungari dhe pash se si shkuan zgjedhjet. Nuk ka pasur probleme. Ne dim gjithashtu se zgjedhjet në Serbi ishin të lira dhe se nuk ishte manipulime. Ndërsa socialistët si Andreas Schider sulmuan vendin e tij dhe thanë se votimi nuk ishte i drejtë dhe korrekt. Në ditët e fundit të ditës qëndrimit në Perëndim të Serbisë, pjesa ku pritet nxjerrja e litiumit, presidenti serb Aleksandar Vučić sërish ka përdorur Kosovën për të devijuar nga shqetësimet që çuan në protestat serbët atje për nxjerrjen e litiumit. Në rajonin e Radarit në Serbi besohet se ka sasi të litiumit që përbën 10% të masës së përgjithshme globale, por aty qytetarët kanë pasur shqetësime rreth sigurisë së tokave bujqësore të tyre dhe janë ngritur në protesta. Si zakonisht ndodh sa herë që ka probleme të brendshme, Vučić përdor Kosovën për të devijuar vëmendjen. Prandaj i tha qytetarëve atje se vendin e presin shumë probleme në lidhje me Kosovën dhe provokimet e vazhdueshme të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti. Ne do të kemi shumë probleme, tha Vučić për situatën në Kosovë. Kemi shumë sfida nga provokimet e vazhdueshme të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti. Për të thënë më pas, në anën tjetër Serbia është në rrugë të mirë në forcimin e partneriteteve me shtetet kryesore të botës. Tani vjen prezidenti izraelit, së shpejti vin nga Kombet e Bashkuara. Shumë vizita ka edhe nga Brukseli. Prandaj kanë gjëra të rëndësishme që shtyjnë Serbinë përpara, ka thënë më tej presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić.